Ngjarja e ndodhur më një gusht në aeroportin e Shkupit me kontrollin e presidentes së Kosovës Vjosa Osmani për paksa nuk është ndërruar në një incident diplomatik mes Prishtinës dhe Shkupit. Ndërsa kryetari i Kuvendit të Maqedoninë e Veriut Afrim Gashi tha se sigurimi i tij ka parandaluar një gjë të tillë. Kam ndërhyrë në pjesën e qetësimit të situatës për të shmangur një incident diplomatik dhe mendoj se ka mbaruar gjithçka siç duhet. Nëse dikush i ka tejkaluar kompetencat, duhet të përgjigjet. Në të kundërt, nuk ka kuptim shteti së drejtës dhe drejtësia. Nëse nuk jemi objektiv dhe nuk respektojmë ligjet dhe protokollet tona. Më herët presidenca e Kosovës akuzoi autoritetet e Maqedonisë së Veriut për shkelje të praktikave ndërkombëtare dhe Konventës së Vjenës për marrëdhëniet diplomatike, duke thënë se më një gush presidenti Vjosa Osmani tentuar t'i merre telefoni personal nga një pjesëtar i sigurimit të aeroportit të Shkupit. Autoritetet maqedonase i hodhën poshtë akuzat për thënë se kanë nisur hetimet. Ndërsa vetë aeroporti tha se departamenti i sigurisë ka kryer një kontroll standard të sigurisë. Kreu i BDI Sali Ahmeti, duke reaguar mbi incidentin, e quajti atë një skandal të papranueshëm diplomatik. E dënoi në formën më të ashpër të mundshme, lusë të gjithë vëllezërit dhe motrat në Kosovë, por dhe qytetarët tan që t'i falin për arsye se nuk dinë ç'bëjnë. Për të njëjtën ngjarje reagoi edhe zëvendës kryeministri i Maqedonisë së Veriut, Izet Mexhiti. Institucionet e shtetit kanë reaguar më njëherë për të zgjidhur keqkuptimin e ndodhur në aeroportin e Shkupit. Presidenti i Kosovës Vjosa Osmani i është mundësuar udhëtimi pa shqetësime. Keqkuptimi i shkaktuar midis Ministrisë së Brendshme e Aeroportit të Shkupit dhe sigurimit të presidencës së shtetëruar, ndërsa situata është tejkaluar pa pasoja. Ai i bëri thirrje partisë opozitare në opozitë BDI që të tregojë seriozitet dhe pjekuri politike, ndërsa theksoi se raportet ndërshtetërore mes Maqedonisë së Veriut dhe Kosovës janë të shkëlqyera.